Golds Park. Bagu, si ishte atmosfera derisa u tove për në stadium, më tregu pak. Tashmë ndizet atmosfera. Të ta bëj një pamje ta shikosh. Mos merr leje Ervin Bagu. Ti e ke luksin mos marrësh leje në këtë studio. Regjia full, le të lëvizi kamera, nuk ka problem. Okej. Bagu, nga janë më të shumti gazetarët veç, pa dyshim veç atyre kroat dhe shqiptar. Ka interes për këtë ndeshje? Dgjoj. Patjetër. Dgjoj. Lexova aty ndërkohë që po prisja që janë 60,000 shqiptarë në Hamburg. Po. Janë më shumë. Ndeshja. Janë më shumë thua ti? Jo, jo. Nuk janë. Jo. Nuk janë. Jo, kishim realistë. Okej, okay, patjetër, Bagu, ne jemi gazetarë, okay. Ne kishim zotin Pojani, cili tha që do jenë rreth 60,000 shqiptarë, një pjesë në klub Public View, apo jo? Ti thua jo. Okej. Okay. Tani unë kam parë, janë të ndarë, në një ambient të shkëlqyer që janë mes shqiptarësh dhe kroatësh, dhe urojmë që fitojmë ne. Patjetër. Ne shpresojmë të fitojmë më mirë. Por Bagu, ti thë atmosfera ishte nuk krahasohet me Dortmundin, a? Jo. Në Dortmund po, në Dortmund ishte 50,000 tifoz stadium dhe 100,000 tifoz në gjithë Dortmundin. Kurse këtu ka shumë më pak. Nuk e di pse, edhe stadiumi është më i vogël, po dhe kroatët kanë ardhur patjetër për të mbështetur ekipin e tyre. Ndërkohë Baku kam në fundit, përveç Gjobitës Shqipërisë, kolegu Enrico Gaba mjofton që pas Shqipërisë edhe Federata Kroate është zhobitur me 63,875 euro për hedhjet gotave plastike tifozëve dhe 24,000 euro për ndezjen e flakadanëve, pra në total 87,875 euro gjoba. Mirë, tani këto gjoba paguhen me dëshirë nëse ekipi fiton apo jo? Këto gjoba duhet paguhen brenda 90 ditësh nga Federata për Kafse. Ne u gjobitëm edhe për hyrjen e atij shqiptari nga Skënderaj në fushë. Po 37,365 euro, po. Në total, edhe për një parrudha që nuk ka të bëjë me sportin. Dgjoj, kur fiton ose kualifikohesh këto gjoba paguhen me dëshirë. Madje edhe tifozët janë gati të kontribuojnë. Bagu, kemi, nuk e di, çfarë lajmesh kemi nga kampi Kuqezi lidhur me formacionin, ka gjë zyrtare apo është ende herët? Është top sekret. Kur zakonisht një orë përpara ndeshjes bëhet publik apo jo? Sipas apo varet? Besoj që jo. Besoj që duhet dali pas orash 12:10, besoj se duhet dalin në 1:30, 2:40 formacionin. E kuptoj. Bagu, ti e folëm edhe pak më parë lidhur me pritshmëritë tona, por duke qëndruar gjithmonë sepse flitet që mund të jetë Balliu, Ismaili në mbrojtje me Gjimshitin dhe Mitajn. Kjo katërshë mbrojtje, pak të çfarë flitet? Për ty është në rregull mbrojtja me këtë nëse do jenë këto katër emra? Po, patjetër. Domthonë, nuk kam absolutisht asgjë me Hysajn dhe jam i vetmi që nuk kam bërë asnjë lloj komenti. Pra ti nuk je tek ata njerëzit që e masakrojnë Hysajn. Jo. Futbolli është lloj gabimesh. Kështu që po Di Marcos, çfarë do i bënin italianët? Për atë, kështu që jo, futbolli është lloj gabimesh. Nga ana tjetër, në një kohë që ti të duhet patjetër fitoria, është mirë të luash me Balliu, se Balliu e merr traun, domethënë, kështu që po do doja të shikoja shumë, ta thash Arbër Hoxhën, Muçin, Qazim Laçin. Dgjoj, thimi, edhe ose ai të vendosi formacionin që do, por nëse diçka nuk shkon, ti të bëj ndryme, e kupton? Kjo është betejë e jetës për Shqipërinë. Kjo është ne duhet të japim gjithçka sot. Kjo është kryesoria. Gjithçka që kanë në trup, ata duhet ta japin sot, të vdesin, vdesin pojza në fushë.